Përfaqësuesi i posaçëm i Kombeve të Bashkuara në bisedat mes Maqedonisë dhe Greqisë për çështjen e emrit, Metju Nimic, prej sot e deri më 4 korrik do qëndrojë në Shkup në biseda me kreun shtetror të Maqedonisë për mundësitë për zgjidhjen e kontestit për emrin. Nimic, siç kumtoi pres shërbimi i Kombeve të Bashkuara, vjen në Shkup me ftesë të qeverisë së Maqedonisë me qëllim që të diskutohet për mënyrat për arritjet e përparimit me ndërmjetësim të Kombeve të Bashkuara për gjetjen e zgjidhjes së pranueshme të përbashkët lidhur me çështjen për emrin. Në kumtes shtohet se me ftesë të qeverisë së Greqisë është paraqarë që Nimic të shkoj për në Athinë, më njëherë pas vizitës në Shkup. Metju Nimic në fund të muajit të kaluar në intervistë për një gazetë greke, deklaroi se zgjidhja e çështjes për emrin duhet të jetë e lartë në agjendën e qeverisë së re në Shkup. Ai theksoi se pret të filloj biseda serioze për zgjidhjen e problemit, i cili ekziston mes Shkupit dhe Athinës. Zgjidhja e këtij problemi sipas tij mund të ndihmojë të tejkalohen edhe probleme tjera në rajon. Kontesti mund të zgjidhet nëse të vendet dhe liderët e tyre marrin përkrahje nga popujt e tyre, nëse shqyrtojnë diçka që është e logjikshme, që do ta mbajë dinjitetin e të dy vendeve, identitetin e të dy vendeve, kuptimin historik të dy vendeve. Mendoj se ekzistojnë zgjidhje porositi Nimic. Përfaqësuesi i posaçëm i Kombeve të Bashkuara në bisedat mes Maqedonisë dhe Greqisë, për herë të fundit i vizitoi dy vendet në fund të korrikut të vitit 2014.